E rëndësishme është të mos ketë luftë dhe konflikt atje. Se si do ka përzihet synimi i Serbisë për të aneksuar veriun e Kosovës, këtë nuk e di. Kjo është një çështje më vete, shumë e madhe, shumë e rëndësishme, që lidhet me njërin gjithë. Po duhet kaluar këtë konflikt aktual që po njëherë le të vendosen katër grupe administratorë serbo-shqiptar atje. Komuniteti ndërkombëtar le ta bëjë këtë gjë, atje derisa të bëhen zgjedhje të arshme. Po zgjedhje të arshme s'kan për të bërë kurrë atje, se s'marrin pjesë serbët. Atëherë dalim që po morën pjesë prap pas serb, atje zgjedhje pas ka pas drejt kurti. Elementi që ishte aty ishte pjesëmarrja në zgjedhje e pakushtëzuar. Po e pakushtëzuar, po kush e përcakton? E thua ti. Puna është varet nga ata, pakushtëzuar. Kush i detyron? Njerëzit, pakushtëzuar. Edhe për sa i përket sankcioneve, asnjë vend dhe asnjë udhëheqës nuk do të përcaktoj kursin e stabilitetit rajonal dhe europian, pra ndaj atyre që refuzojnë partneritet do të ketë pasoja. Preferon të quaj masa ndëshkuese jo sankcione, Escobar. Sepse politika amerikane ka të tjera njësi matëse me cilat të vepron ndaj njerëzve që nuk shërbejnë në partneritet me ta. Ka metoda të tjera për të rrëzuar një njeri nga pushteti, pa që nevojë të sankcionohet. Dhe ke sankcionet, mendoj që ka zgjidhje, pikërisht pra, pa shkuar tek sankcionet që dëmtojnë jo thjesht interesat politike të një individit, një qeverie, por dëmtojnë interesat... Sankcionet ka dhe një gjë tjetër, unë nuk mendoj që Kosova, pak, Serbia ka treguar shumë gjëra që lëvizën dy karrige, etj. Po për Kosova nuk mundet që të ka shkollaj sankcionet, sepse është një lëvizje për mund do të ishe shumë e gabuar. Sankcionet përjashtohen edhe nga... Nga takimet. Sepse, jo, po si pas kësa ide i bigja, e i është i madhe ti mbanon qatë dush ti, ose po s'përnohë. Të pak të sankcionet e para, unë si jam diktator. Unë jam i shtetë, i cili po përpijet të ndërtohen, të kryohen, stabilizohen, të forcohen, të zhvillohen, si që e direkt në sankcionet. Për mu është veprim shumë i gabuar, si domos. Edhe është ajo që shtru gjatë gjithë këtyre ditëve. Ora duhet bëj dallimin pasi ndërkombëtare, kush është Serbia, kush është Kosova. Ka ndryshim. Njëri është shtet autoritar, tjetri shtet demokratik. Po jo harron këto. Sepse na kanë dhënë frikë e konfliktit. Dakor, se do të bëj dallimin me Serbisë edhe Kosovën. Vlerat e sigurisë janë shumë të rëndësishme, po harrojmë vlerat. Ky është problemi.